Ndarja, si pas mendimit tim, ndarja ka ndollur për shkak një parimi. Mund të flasësh për bashkëpunim, për shkak që opozita shumë të izgjatur në kohë dhe simpatizantët e Partisë Demokratike, në qoftë se ka viktima të këtij leadershipi politik, janë ata. Dhe për hir të atyre, në qoftë se këta do kishin i çik një bon sens, por që se kanë, sepse ne kemi ne shohim një leadership të lidhur sipas interesave të tyre personale dhe asgjë më tepër. I kanë lanë rrugë dhe do vazhdojnë t'i lejnë rrugë, realisht, por e mira tishtë është të kishim dy parti demokratie, nuk është fatkeqësi fare, Partia Socialiste u nda, u kriju Lëvizja Socialiste për Integrim, sot është Partia Lirisë. Kjo është gjë shumë e mirë, sepse pluraliteti dhe pluralitetis djathës, pra ne të kishim një të djathë plurale, nuk do ishte as pak e gabuar, sepse në një kohë caktuar kur ekstremitetet, pavarësisht të diferencave që kanë të theksuara, në një moment caktuar, në një fazë caktuar të rrugëtimit tyre, ato mund t'i vinë në ndihmë njëra tjetrës. Faktikisht ekstremitetet krijohen për t'u ardhur në ndihmë njëra tjetrës, jo për ta luftuar. Jo për ta luftuar njëra tjetrën, në një fazë të caktuar, pavarësisht antagonizmit që shfaqin në dukje, në një moment caktuar, të kundërtat bashkohen.